Zoti Berisha, hanesi bërja me ja 2 CNN. Ervin Saljani, përveç se ishte nën kryetar i grupit parlamentar, ishte edhe i deleguari juaj në qarkun e Elbasanit. Tashmë që ai ndodhet në qeli ku do të vuajë dënimin për një vit i burg, a keni menduar emrin e radhës se cili do të jetë i dërguar juaj në Elbasan për drejtor fushanë elektorale për 2025-ën? Deleguari i nderit në qarkun e Elbasanit do të jetë Ervin Saljani. Unë kam bindje se ky akt se guximi i Ervin Saljanit për të mbrojtur të vërtetat dhe interesin publik të qytetarëve shqiptar ka mirënjohjen më të thellë të qytetarëve të Elbasanit.